partisë. Kryeministri Edi Rama u premtoi qytetarëve të Ersekës se nëse do t'ia besojnë qeverinë të vetëm, ai do të ndërtojë një administratë publike model ku punësimet në bazë të partive nuk do të ekzistojnë. Do bëjmë një administratë shtetërore që do jetë modeli i respektit për njerëzit e zakonshëm të këtij vendi. Ne duam shtet, ne duam shërbime nga shteti dhe ne nuk lejojmë që ata që paguhen nga taksat për të qenë shërbëtorë të shtetit të vinë ta marrin shpirtin për të nxjerrë lekët me zor nga xhepi ose për të ta marrë votën me zor si fis, sepse një nga fisi që kanë punë dhe atë mund ta heqin, po qëse fisi nuk voton për atë parti. Forca që nuk kanë lidhje me shtet ndërtimin dhe që për 27 vjet kanë krijuar sistemin kanceroz të kapjes administratës shtetit nga brenda, një gjë është e sigurt. Fanoli dhe të tërë të tjerët do rrotullohen në varrë nga sikleti për çdo votë që do të çoni te partitë që duan mbajnë peng shtetin. Rama tha se socialistët njësoj siç luftuan për reformën e drejtësi, do të luftojnë edhe për ekonomin duke siguruar një rritje prej 5% në 4 vitet e ardhshme.